Bon gora ja kalon librit breshta. A pse që ja kaloj? A, libri së në zanë to. A pse? Që që dhe thonë sa shpetë. Se onoj. Breshkon koka, breshkon. Në gjë bobi. Moshkull qinka. Që kam? Që moshkull është. Tanë, tanë, tanë. Jo, hajtë. Hecë, vazhdo me hecë. Kaloj librin, thëj. A, ja kalat pas librin. Shoja rrugën në sës... Hajde, hecë. Më të shkaj. Që e të shkut, hecë. Lebet. A pëse si përra kala lebet? U shkan këto? Pishka, ata, ata, pishka. I do një kik në të cikë. Qa? Në boja qitë. Qa vla kala lepet? A pëse babush? Vla kalan? Qa sa shpetet kjo, kalon leprin kjo. A pëse si ba kalan? Vla kalan lepin? Këmë në botohë, babuj! Botohë! Qërë, hajë pak, qërë, qërë, qërë! Ja, ja, botohë, dhe këmë në botohë, në në! Dhe botohë, dhe këmë në dalë! Në, nëse shumë jomër, këmë ka! I ka, dhe babuj, dhe këmë në botohë, në! Nële, shumë i mirë! Shumë baston i mirë, këmë ka! Shumë jomër, la, sa jomër, shumë ka marë! I ka, dhe mëve! Shumë jomër, dhe mëve! Ja! Unë shumë jomër, shumë mirë, që kam më vërra dhete, kam më kloqë. Në këdo, më. E dhëmë të dhëmë në vërë. Shumë mirë, shumë mirë. A, une. A, dhe unë. Shumë mirë, shumë mirë. Unë të pjotë të jema. Po e prejma me hongër. O, ja. Shumë mirë, shumë mirë. A, iske pletë, ja? Jo, i shumë ka pletë. A, që, në paska, kërësa, jomër, që, në. A dhe mërë shto më hëllë shumë? Une, une. Që sa ju më hëllë, që a do më? And I. Ani, brapa, fa në djetë. Në gëtë, mëllë. Në gëtë, mëllë. Në gëtë, mëllë. Dhe hëtë. A, nëllë, lëllë, mëllë, nëllë, dojë. Në vëshë, okay. O, dhe mërë grunin.